Kryeministri Zoran Zaev ka takuar mbrëm partnerët e koalicionit e LSDM-s për t'i njoftuar në detaje për marrëveshjen me alternativën. Partitë partnere të LSDM-s kanë vlerësuar se alternativa ka marrë shumë pozicione në qeveri, duke filluar nga numri i ministrive por edhe drejtorive. Kryetari i PRSD-s Tito Petkovski theksoi se do të mbetet shije e hidhur për postet që ka marrë alternativa, por me gjitha të kjo duhet të përbihet sepse vendit nuk i duhen zgjedhje të parakoshme por përparim në eurointegrime. Do të mbetet një shije e hidhur, se alternativa po kërkon shumë që ta mbështesë qeverin, por përkundër propozimit dhe kërkesave të tyre që ndron rreziku për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Unë personalisht mendoj se vendit nuk i duhet zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Edhe kryetari i Partisë Serbe në koalicion me LSDM-n Miroslav Jovanović vlerëson se alternativa ka marrë tepër pozicione dhe tha se ata do të kërkojnë një ministër paresor në qeverinë e re. Ne si parti kërkuam ministër paresor, nëse mund të marrim tjetër ministri paresor, edhe ne nuk do të heqim dorë. Alternativa mori tepër, mendoj se është e tepërt në krahasim me atë sa kishte Besa. Qeveria njoftoi pas takimit se kryeministri Zaev ka njoftuar partnerët e koalicionit për marrëveshjen me alternativën për përgjegjësitë që merr kjo parti në qeveri, por edhe kërkesat e tyre politike të cilat janë inkorporuar në programin qeveritar. Kryeministri Zaev i njoftoi liderët e koalicionit për detajet nga marrëveshja me alternativën, si dhe me përmbajtjen e dokumentit, parimet bazë për përmirësimin e programit të punës së qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, i cili duhet të precizohet dhe të sqarohet me qëllim që të bëhet pjesë përbërëse e programit të ri qeveritar. Qeveria e re bashkë me alternativën do të ketë në krye për kryeministër të ri, kryetarin e ri të LSDM-s, i cili do të zgjidhet në zgjedhjet e brendshme gjatë kësaj fundjave.